Ambulanca për plas të moshuarën në Korçë. Një 62 vjeçar në Korçë ka përplasur një të moshuar. Mësohet se 62 vjeçari me iniciale LP aksidentoi me autoambulancë 77 vjeçaren me iniciale KP, e cila ishte këmbësore në rrugë. Policia ka arrestuar në flagrancë drejtuesin e mjetit, ndërkohë 77 vjeçaria është nisur me urgjencë për në Tiranë për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore.